अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमत भेजते हैं। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो। Padyshim, Allahu dhe engjëjt e tij i dërgojnë paqe profetit. O ju që besuat, edhe ju dërgojini selavate dhe shumë selam atij. Ky ajet tregon se Allahu i Madhërisëm i dërgon selavate profetit të tij. Edhe engjëjt e tij i luten Allahut për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe kërkojnë madhërim për ta. Pra, kur kjo është situata, atëherë ata që tentojnë ta pengojnë apo ta ulin me mashtrim e dinakri për parimin e këtij profeti, kur nuk mund të kenë sukses. Ata që i thurin akuza të paqena profetit të Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe e bëjnë shënjestër të talljes dhe qësëndisë së tyre dhe kujtojnë se fituan, jetojnë në xhenetin e kokë krisurve. Intrigat dhe përpjekjet e tyre nuk mund t'i sjellin asnjë dëm këtij të dërguarit të dashur të Zotit të Madhërisëm. Qëllimi për të cilin Allahu i Madhërisëm e dërgoi këtë profet me bekimin e tij do të vijojë të përmbushet. E sidomos në këtë kohë, duke dërguar edhe të dashuruarin e vërtet të këtij profeti sallallahu alaihi wasallam. Allahu i Madhërisëm ka hapur dyert të reja për të përhapur mësimet e bukura të Islamit. Pra, Allahu i Madhërisëm me mëshirën dhe bekimin e tij vetë po përgatit udhën
dhe mjetet për ta ndihmuar profetin e tij, të cilin e kishte dërguar për të gjitha kohrat dhe për të gjithë popujt. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन ना पहले कभी कामयाब हो सके Kundërshtarët e profetit sallallahu alaihi wasallam nuk patën sukses as në të kaluarën dhe nuk do ta gëzojnë as tani. इसलिए इसकी तो एक हकीकी मुसलमान को Ky është vendimi i Allahut. कि इस्लाम को Prandaj, आ हजरत një musliman i vërtet as nuk duhet të shqetësohet se ndokush të mund ta diskreditojë në këtë botë pozitën e Islamit apo të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. वो ये है Po, ai duhet të ndërgjegjësohet për përgjegjësinë që i ka caktuar Allahu, e cila është që ashtu siç i dërgojnë selavate Allahu dhe engjëjt profetit të dashur, të përsosur dhe të fundit për t'i ngritur pozitën, edhe ai ta përmbush detyrën duke i dërguar selavate dhe selam pa fund. बस ये फर्ज है जो एक हकीकी मुसलमान का है। इस नबी सल्लल्लाहु Pra, अलैहि वसल्लम के काम kjo është detyrë e një muslimani तरक्की देते चले të vërtet, वालों में duke u bërë ndër ata që i japin përparime misionit të këtij profeti, duke ndjekur Allahun e Madhërisëm dhe engjëjt e tij. Edhe ne duhet t'i dërgojmë selavate dhe selam pa fund profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. दिनों फ्रांस में जो हालात हुए और मुसलमान के रहने वालों ने एक अखबार के दफ्तर पर हमला करके Gjumane e kaluar, duke folur rreth ngjarjes së fundit që ndodhi në Francë, se si disa të ashtu quajtur musliman sulmuan redaksinë e një reviste duke u marrë jetën 12 njerëzve të saj. Antarëve të xhamatit ndërkombëtar u kisha bërë thirrje t'i dërgojnë sa më shumë selavate profetit sallallahu alaihi wasallam. गरी से इस्लाम Ju kisha theksuar se ne nuk mund t'i sjellim triumf Islamit me dhunë e me vrasje, por duke i dërguar selavate profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ju pata treguar edhe shqetësimin tim se do të shfaqeshin reagime të gabuara ndaj sulmit të bërë dhe pikrisht këtë mund ta shpresonim prej tyre. और यही इन लोगों से उम्मीद की जा सकती थी। गलत रद्द-ए-अमल दिखाकर Ata përsëri i botuan karikaturat, दोबारा हाथ शाये किए gjë që përsëri na lëndoi thellë dhe lëndoi çdo musliman të sinqert तकलीफ का मजीद बायस बने। e terroristët që fituan. हर हकीकी मुसलमान के लिए तकलीफ का Ndyrsinë që kishte bërë revista në fjalë para 2-3 vitesh, 2-3 साल e cila tashmë ishte bërë e harruar अखबार वालों ने të ashtu quajturit musliman me veprimet e tyre të gabuara, e parandënuar ashpër këtë revist për veprimet e saj të mëparshme. फिर मुसलमान के Madje गलत अमल ने हवा disa shtete kishin deklaruar se nuk do të lejonin gazetat e tyre të bëjnë një gjë të tillë. Por pas asaj që ndodhi javën e kaluar, shumë njerëz e lider që mbahen si intelektual e të përgjegjshëm dhanë deklarata në mbështetje të kësaj reviste të padenjë. Jo vetëm kaq, ajo filloi të ketë ndihmë të miliona dollarësh, që kishte tirazh vetëm prej 60.000 kopjesh dhe thuhe se së shpejti do ta shikonte fundin e vet. Për shkak të veprimeve të gabuara të ashtu quajturve musliman, tashmë arriti tirazhin më shumë se 5 milion kopje, e gjithë kjo brenda javës. उन्हें कई मिलियंस डॉलर की इमदाद Disa analistë thonë se kjo revistë që mezi do ta shtynte veten për 6 muaj, tashmë mund të mbijetojë pa frikë për 12 vjet të tjerë. ये अपनी मौत आप मरने वाला है, खत्म होने वाला है बिल्कुल, और खत्म हो जाएगा। मुसलमान कहलाने वालों के गलत अमल ने Kështu veprimet
e të ashtu quajturve musliman, jo vetëm që zgjeruan imazhin e gabuar të islamit në shumë vende të botës, por i dhanë jetë edhe armikut që po vdiste. Mjerë organizatat islamike, të cilat përhapin dhunë në emër të islamit, sikur të kuptonin se mësimi i islamit për dashurinë dhe dëmshurinë mund ta sjellë botën më shpejt në islam. Mësimin e durimit e të kurajës siç e jep Islami, nuk e jep asnjë fe tjetër. Njerëzit materialist që e bën këtë shëmti janë të verbër fetarisht, të cilët jo vetëm me profetet nuk ngurojnë të tallen edhe me Zotin e Madhërisëm. Nëse edhe ne do të bëjmë ndonjë reagim ignorant ndaj veprimeve të ignorantëve të tillë, ata pra këta të fundit do të zhyten akoma më shumë për të thelluar ignorancën e tyre. Prandaj, Allahu i Madhërisëm thot se në vend të zihemi me ta, më mirë të mënjanohemi prej tyre, që janë sepse ata janë kryekëput të padenjë. Është mëkat jo vetëm të qëndroni e të kuvendoni me ta, por edhe të reagoni padenjësisht ndaj veprimeve të tyre të padenja, sepse si kundërpërgjigje ata shprehin më shumë fjalë fyese e tallëse ndaj Zotit të Madhërisëm dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, muslimani i sinqert duhet të shmanget kësaj veprimtarie, duke ia lënë Zotit të Madhërisëm çështjen për gjykim. Ai këtë e thot, kur të kthehen ata tek unë, patjetër që do ta shohin pësimin. Pra, përfundimisht, të gjithë do të kthehemi tek Allahu i Madhërisëm. Atëherë ai do t'u tregojë se çfarë bënin ata. Armiku në këtë kohë dëshiron të shkaktojë dëm Islamit e të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam jo me dhunë, por duke përdorur pikërisht dredhi të tilla e të ulta, kurse Zoti i Madhërisëm, duke thënë se ai dhe engjëjt e tij i dërgojnë paqe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka shprehur një gjë parimore, që veprimet e ulta të armikut nuk mund të diskreditojnë as pak pozitën e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë u tha besimtarve se detyra juaj nuk është që të zhyteni edhe ju në dhumin e tyre të padenjësisë, duke ju përgjigjur ignorancës me ignorancë, por si musliman të sinqert t'i dërgoni sa më shumë selavate e selam të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po e realizuat këtë siç duhet, e keni kryer detyrën. Si që tregova më parë se disa prej atyre që ishin kundër kësaj reviste të padenjë, pas sulmit të ndodhur së fundmi janë bërë mbështetës të saj, duke thënë se çdo kush gëzon lirinë e shprehjes. Megjithatë, ndërta ka edhe njerëz të drejtë e të mençur, të cilët shfaqen pa kënaqësinë e tyre për shfaqjen e padenjë të revistës ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe deklaruan shprehimisht se përgjegjësia e kësaj situate bie vetëm mbi redaksinë e revistës. Për shembull,
Henry Russell, një ndër themeluesit e revistës të quajtur Charlie Hebdo, tha se karikaturat që janë botuar në të ishin fyese dhe me këtë veprim të papërgjegjshëm kryeredaktori i shtyu ekipin e tij në gropën e vdekjes. Ai shton se veprimet të tilla që ata bënin tashmë prej disa vitesh ishin kundër politikës themelore të revistës. Në të njëjtën mënyrë, edhe Papa dha një deklaratë të shkëlqyer, duke thënë se liria e shprehjes duhet ketë kufi. Ai tha se liria e shprehjes nuk mund të jetë pa kufi dhe se çdo fe ka dinjitetin e vet, i cili duhet nderuar. Duke ju referuar mikut të tij që është organizatori i udhëtimeve të tij, Papa tha, nëse miku im i ngushtë më shan e ofendon nga nëna, duhet përgatitet për të marrë një grusht. Ai duhet të shpresojë një reagim të tillë nga ana ime. Pra, cenimi i ndjenjave është i padrejtë. Prandaj, fajin e kanë ata që bën një gjë të tillë. Kështu, pra, Papa dha një deklaratë shumë reale. Edhe muslimanët duhet të thirrin mendjes dhe duhet të heqin dorë nga reagimet e gabuara. Media në këtë kohë luan rol të rëndësishëm për të ndezur zjarr apo për ta shuar atë kudo në botë. Kjo është hera e parë që pas kësaj ngjarjeje, agjenci të ndryshme mediatike na kërkuan edhe neve qëndrimin ton në lidhje me ngjarjen. Ne u treguam shprehimisht se ky veprim ka qenë jo islamik dhe shprehim keqardhjen për këtë. Megjithatë, edhe liria e shprehjes duhet të ketë sa kufi. Përndryshe, përgjegjës për të shkaktuar trazira në botë do të jenë ata që luajnë me ndjenjat e të tjerëve. Kemi sqaruar edhe pika të tjera me hollësi në lidhje me çështjen. Kështu në Angli, Sky News, News 5, BBC Radio, LBC, BBC Leeds dhe London Live dhe në SBA, Fox TV dhe CNN dhe në Kanada disa gazeta dhanë pikpamjet e xhamatit ton. Gjithashtu edhe mediat në Greqi, Irland, Francë edhe gazetat e ndryshme në SBA dhanë qëndrimin e xhamatit në lidhje me këtë ngjarje. Shumë nga këto morën në intervistë përgjegjës të xhamatit në studiot e tyre përkatëse dhe kështu mesazhi i Islamit të vërtet dhe mësimet e tij u dëgjuan nga miliona njerëz në vende të ndryshme të botës. Këtu në Angli, mediat morën në intervistë Amir Sahibin, Imam Ataul Mujib Rashid Sahibin, kurse në Amerikë, Kanada dhe Francë, përfaqësues të ndryshëm të xhamatit që janë zëdhënës tan e realizuan këtë detyrë. Shumë prej tyre u ftuan nëpër studio dhe disa të tjerë u pyetën nëpërmjet linje telefonike. Po ashtu, gazetat e ndryshme botuan artikuj tanë, kështu që ekipi i shtypit e kreu këtë detyrë në mënyrë të shkëlqyer, edhe në Angli, edhe në Amerikë, edhe në Kanada. Duke parë përpjekjet e xhamatit, një gazetar kanadez në artikullin e tij ngriti pyetjen, duke thënë: Xhamati Musliman Ahmedia që bëri përpjekje për të përcjellë një mesazh të drejtë, edhe pse një sekt i vogël në Islam, cila mund të jetë arsyeja që ata u paraqiten kaq shumë në media? Kjo ishte pyetja e tij. Kjo padyshim është caktim prej Allahut të madhrishëm që drejtimin e saktë të mësimeve të Islamit tashmë do t'ia tregojë botës vetëm xhamati i të dashuruarit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj është përgjegjësia jonë, siç ju kam thënë edhe xhuman e kaluar,
që të këshilloni njerëzit në rrethin tuaj, që reagimi i gabuar shkakton vetëm trazira dhe jo asgjë tjetër. Në këtë mënyrë, situata do të vazhdoj të përkeqësoj dhe ky zjarr i trazirave do të përhapet në katër anë, të cilin bota në këtë kohë nuk është në gjendje ta durojë. Kështu që tregojuni njerëzve që të mos provokoni të tjerët me reagime të gabuara dhe mos ftoni dënimin e Allahut të Madhërisëm, Zoti i dhënë mend botës. Megjithatë, Ahmediani ka një përgjegjësi të madhe, pikërisht atë që ja ka treguar Zoti i Madhërisëm duke thënë: "O ju që besuat, dërgojini këtij profeti selavate e selam nga thellësia e shpirtit." Besimtari duhet përpiqet me të gjitha mundësitë e tij për të zbatuar porositë e Zotit të Madhërisëm duke mos ngritur pyetje pse. Përgjithsisht, ai nuk bën pyetje të tilla, madje sa më shumë përparon në besim e në dijen e tij dhe sa më shumë fiton përvojën e lutje, aq më shumë fillon të shoh urtësinë e porosive. Megjithatë, zbatimi i porosisë pasi ta ketë fituar dijen rreth saj, gjithashtu është një aspekt i bukur i mësimeve të Islamit. Islami na mëson të fitojmë dijen, arsyetimin dhe intelektin duke bërë njëherësh hapa drejt Zotit të Madhërisëm. Zoti na porosit të fitojmë dijen në mënyrë që të kuptojmë sa më shpejt urtësinë e porosive të tij. Kështu, na duhet të gëzojmë urtësinë që gjendet në zbatimin e secilës porosi, që më pas të realizojmë ato në mënyrë të shkëlqyer. Për këtë arsye, sot do t'ju paraqes disa hadithe dhe thënie të Mesiut të Premtuar alayhis salam, të cilat hedhin dritë mbi rëndësinë dhe dobinë e selavateve. Jemi të dashuruar me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe për shkak të kësaj dashurie na qiren zemrat kur thuhen fjalë të padenjta rreth tij, ose kur i thuren në mënyrë të padenjë akuza jo të drejta. Por cila është mënyra më e mirë për ta shfaqur këtë dashuri dhe cila është dobia e saj? Në lidhje me këtë, Hazret Abdullah ibn Mesudi rëfen se i dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ditën e Kiametit më afër meje ndër njerëzit do të jetë ai që më ka dërguar më shumë selavate. Kështu që mënyra më e mirë për të shfaqur dashurinë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam padyshim është dërgimi i selavateve ndaj tij. Dhe kjo pikërisht do të na sjell edhe afrimin me të. Hazret Enesi radhiyallahu anhu rafen se i dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: sa më shumë të më ketë dërguar dikush selavate në këtë botë, aq më shumë do të jetë i shpëtuar prej rreziqeve ditën e Kiametit. Mua më mjaftojnë selavatet që më dërgojnë Allahu i Madhërisëm dhe engjëjt e tij, kurse juve ju ka dhënë mundësi për të marrë
shpërblime duke më dërguar selavate. Ishte ky pra hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Në një hadith tjetër përmendet mënyra e saktë se si duhet bërë lutja. Hazrat Azala ibn Ubejdi radhiyallahu anhu rafen, një ditë teksa isha me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, erdhi një njeri, fali namaz dhe u lut duke thënë: O Allah, më fal dhe më mëshiro. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: O namaz falës, ke nxituar. Kur të falësh duhet të lavdërosh Zotin e Madhrishëm, të më dërgosh selevate dhe pastaj të bësh lutje që dëshiron. Rrëfyesi vazhdon: pastaj erdhi një njeri tjetër, i cili lavdëroi Zotin e Madhrishëm, i dërgoi selavate profetit të tij, dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i drejtua duke thënë: O namaz falës, lutu se do të pranohet. Hazrat Abdullah ibn Amr ibn As rafen se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë: kur të dëgjoni muezinin duke thirrur ezanin, përsërisni fjalët e tij e më dërgoni selavate, sepse ai që do të më dërgojë selavat një herë, Zoti do t'i bëjë mëshirë 10 herë. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: kërkoni ndërmjetësim, sepse ai është një ndër pozitat e xhenetit që do t'i jepet njërit prej robërve të Allahut. Shpresoj se ajo do të më jepet mua. Prandaj çdo kush që i kërkon Allahut të më sigurohet ndërmjetësimi, ai do të fitojë të drejtën e pasjes së ndërmjetësimit tim. Pra, selevatet në njërën anë na shtojnë dashurinë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e në anën tjetër janë të rëndësishme edhe për përparimin, edhe për pranimin e lutjeve tona, si dhe për faljen e mëkateve tona. Për këtë arsye, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu tha: lutja mbetet pezull midis tokës e qiellit, dhe derisa nuk i dërgoni selavate të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, asnjë pjesë e saj nuk shkon tek Allahu i Madhrishëm. Duke i sqaruar një nxënësit të tij se si duhet i dërgojë selavate profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam shkruan: jini i angazhuar në dërgimin e selavateve, ashtu siç çdo dikush kërkon me sinqeritet ashtu siç dikush kërkon me sinqeritetin e zemrës bekime për ndonjë të dashur të tij, me të njëjtën dëshirë e sinqeritet duhet të kërkoni bekime për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe të kërkoni me shumë përullësi, përgjërime dhe lutje, në të cilat nuk duhet të ketë as pak artificialitet. Madje ato të burojnë prej një miqësie e dashurie të sinqertë për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe me anë të tyre ti kërkoni Zotit ato bekime për profetin sallallahu alaihi wasallam që janë përmendur në selavate. Shenjë e dashurisë personale është që i dashuruari asnjëherë nuk lodhet, as nuk tregon pakënaqësi dhe as nuk synon ndonjë interes vetjak. Selevatet duhen dërguar me të vetmen dëshirë që bekimet e Zotit bujar të shfaqen për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Duke treguar urtësinë që gjendet në selevatet, Mesiu premtuar alayhis salam thot: profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndonse nuk i nevojiten lutjet e askujt tjetër, siç e tha ai vet në një hadith, edhe atij i mjaftojnë selevatet që i dërgojnë Allahu dhe engjëjt e tij. Thot Mesiu premtuar alayhis salam sqaron: megjithatë,
në dërgimin e selavateve ka një sekret shumë të thellë. Kur dikush kërkon mëshirë dhe bekime për dikë nga dashuria personale ndaj tij, për shkak të kësaj dashurie bëhet pjesë e qenies së tij. Prandaj bekimi që i sigurohet atij për të cilin është bërë lutja, një herësh i sigurohet edhe lutësit gjithashtu. Dhe bekimet e Zotit të vetëm për të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam janë të pafundme. Edhe dërguesi i selavateve ndaj tij, sipas pasionit të tij, përfiton prej këtyre bekimeve të pafundme. Por pak janë ata që përfitojnë nga bekimi që shkaktohet prej këtij pasioni shpirtëror e dashurie personale. Pra, kemi nevojë të krijojmë këtë pasion shpirtëror, duke treguar arsyen e dërgimit të selavateve. Mesiu premtuar selam thot: shikoni sinqeritetin e udhëheqësit dhe mikut tan, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai i rezistoi çdo lloj ligësie, u përball me gjithë farë vështirësish, por nuk u ngath. Ishte pikërisht ky sinqeritet dhe kjo besnikëri për të cilën Allahu i Madhrishëm e bekoi. Prandaj tha: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Padyshim, Allahu dhe engjëjt e tij dërgojnë selam profetit, dhe o ju që besuat, edhe ju dërgojini selavate dhe shumë selam. Thot Mesiu premtuar selam, ky ajet tregon se veprat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishin të tilla që Allahu i Madhrishëm nuk zgjodhi fjalë për t'i përkufizuar ato ose për t'i përshkruar ato. Fjalët edhe mund të gjendeshin, por ai nuk i përdori. Pra, përshkrimi i veprave të tij nuk përmblidhet. Ajet si ky nuk gjendet për ndonjë profet tjetër. Shpirti i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte sinqeritet dhe besnikëri të tillë, dhe veprat e tij ishin kaq të pëlqyera tek Allahu, saqë Allahu i Madhrishëm porositi njerëzit përgjithmonë që t'i dërgojnë selavate e profetit sallallahu alaihi wasallam në shenjë mirënjohjeje. Por se selavatet janë mjet për të arritur qëndrueshmërinë dhe për pranimin e lutjeve, Mesiu premtuar selam thot: selavatet janë të obligueshme në çdo namaz, që të freskojmë e të shtojmë dashurinë tonë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe që të fitojmë qëndrueshmëri në lutjet. Dërgojini, sot Mesiu premtuar selam, dërgojini shumë selavate profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse ato janë një mjet shumë i fuqishëm për të gjetur qëndrueshmërinë, por jo si zakon a tradit, por duke marrë parasysh bukurinë dhe mirësinë e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe duke dashur ngritjen e tij në pozitë në grad, dhe duke synuar sukseset e tij. Si rezultat, ju do të gëzoni frytin e ëmbël e të shijshëm të pranimit të lutjeve. Pak më vonë do t'ju tregoj se si shkaktohet kjo ngritje në grada. Edhe në kohën e Mesiut të premtuar alayhis salam, Islami sulmohe në mënyra të ndryshme. Në këtë kontekst, Mesiu premtuar alayhis salam vijon: sa e bekuar është kjo epokë për të shfaqur madhështinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe në ditët kaq të trazuara. Vetëm me bekimin e tij, Zoti i lartësuar, duke ngritur një xhamat nga e padukshmja, ndërmori të ndihmojë Islamin. Dua të pyes ata që udhimset zemra për Islamin, thot Mesiu premtuar selam, dua të pyes ata që udhimset zemra për Islamin, që e nderojnë dhe respektojnë atë, të më thonë se a ka pasur Islami ndonjë kohë tjetër kur kaq shumë ishte sulmuar dhe
sharë dhe kaq shumë ishte fyer edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kaq shumë ishte bërë qëndërimi i Kuranit famlar. Thot, më vjen shumë keq për gjendjen e muslimanëve dhe më dhimbset zemra aq shumë sa që herë nuk përmbahem dot që ata, pra muslimanët, nuk pas kanë as ndjeshmërinë për ta parë këtë qëndërim. Vallë, a nuk i interesonte as pak Zotit të Madhrishëm nderi i Islamit që të mos ngrinte ndonjë xhamat pas gjithë këtij qëndërimi fyes? Pra, Mesiu premtuar selam nuk u thot muslimanëve të agresojnë të bëjnë kërdi me pushka apo shkopin, por u tërheq vëmendjen që në një situatë të tillë duhet të ndërgjegjësoheshin e të mendonin se duhet të ngrihen një xhamat hynor. Duke treguar më tej detyrën e këtij xhamati, ai thot që ky xhamat tu mbyllte gojen kundërshtarëve e të përhapte në botë madhështinë dhe fisnikërinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim, këtë detyrë ai do ta bënte me argumente e jo me pushk. Pra, kur vetë Zoti i Madhrishëm, thot Mesiu premtuar Islam, kur vetë Zoti i Madhrishëm dhe engjëjt e tij dërgojnë selavatet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sa shumë të nevojshme ishin selavatet e tyre pikërisht në këtë kohë fyese. Andaj Zoti i Madhrishëm ato i shfaqi në formën e këtij xhamati, pra në formën e xhamatit musliman Ahmedia. Pra, kjo tregon se edhe përgjegjësia jon rritet që ne ti dërgojmë selavatet të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam më shumë se përpara. Mesiu premtuar Islam vijon: "Un jam dërguar që të rishfaq madhështinë e humbur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ti tregoj botës vërtetësitë e Kuranit." Shkurt, dërgimi i sa më shumë i selavateve sot është detyrë e çdo ahmediani, në mënyrë që ne të përmbushim qëllimin e ardhjes së Mesiut të premtuar alayhis salam, ti përgjigjemi thirrjes së Zotit të Madhrishëm e ti dalim besnik deklaratës sonë të dashurisë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo detyrë nuk mund të kryhet vetëm me parulla e protesta, siç bëjnë disa musliman jo ahmedian. Duhet që çdo ahmedian për ta përmbushur detyrën e tij të dashurisë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, nga thellësia e zemrës t'i dërgoj miliarda herë selavate e selam e t'i qoj ato gjerë në arsh. Këto padyshim do të na ndihmojnë për ta zgjesuar armikun më shumë se sa mund të na ndihmonte pushka. Në një letër që i kishte shkruar një miku të tij për mënyrën se si duhet i dërgojmë selavatet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Mesiu premtuar selam shkruan: "Kushtoni rëndësinë maksimale që çdo vepër që bëni të jetë krejtësisht e pastër nga pluhuri i zakonit dhe ritualitetit. Madje veprat bëjni në atë mënyrë që ato të burojnë me vrull prej dashurie nga zemra. Për shembull, mos përsërisni selavatet ashtu siç i përsërisin si papagall njerëz të tjerë në përgjithësi. Ata as nuk ushqejnë ndonjë gjë në veten e tyre prej sinqeritetit të përsosur ndaj të nderuarit Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe as nuk kërkojnë me përkushtim bekimet hynore për të. Thot Mesiu premtuar selam, besimi juaj para se t'i dërgoni selavatet duhet të arrijë në nivelin që ju të jeni të bindur se lidhja juaj dashurore me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam t'ju është bërë më e fortë se sa lidhja me çdo kënd tjetër që ka ekzistuar që prej fillimit të botës e gjërë në fund. Arritja e kësaj bindjeje mund të bëhet kur ju përzemërsisht të jeni të gatshëm për të përballuar çdo problem dhe çdo vështirësi që kanë përballuar në të kaluarën
të dashuruarit e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam në dashurinë ndaj tij, si dhe atë që mund të përfiturohet në të ardhmen. Thot Mesihut e Islam, mendja duhet ju mbetet e paaft për t'ju paraqitur në një vështirësi të cilën zemra juaj të mos e përballojë atë. Po ashtu mendja sërish duhet t'ju mbetet paaft për t'ju dhënë ndonjë porosi të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam që zemra juaj të ndihet i penguar apo i ngushtë për ta zbatuar atë. Gjithashtu, thot, të mos ketë në një krijes tjetër në botë ndaj së cilës të ushqeni në zemër një dashuri të tillë. E kur ta keni arritur këtë bindje, thot, siç u kam thënë edhe gojarisht, pra i drejtohet nxënësit, thot, t'i dërgoni selevate me qëllimin që Zoti bujar të hedh bekimet e tij të përsosura mbi të dërguarin bujar sallallahu alaihi wasallam. Ta bëj atë burim bekimesh për të gjithë botën e të shfaq madhështinë dhe hijeshinë e tij edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Thot, pastaj këtë lutje duhet ta bëni me sinqeritet të plot, ashtu siç dikush lutet kur bie në vështirësi të madhe, madje të përgjeroheni edhe më shumë, dhe në këtë lutje të mos keni asnjë pjesë për vete, duke menduar se do të keni shpërblime apo grada. Pra Mesihu ibn Islam thot se t'i dërgonin selevate jo duke shpresuar shpërblime apo grada në këmbim të tyre. Ai vazhdon, por t'i dërgonin selevate me të vetmin qëllim që bekimet e përsosura hyjnore të bien mbi Hazret të dërguarin e dashur dhe madhështia e tij të shkëlqejë në këtë botë dhe në ahiret. Duhet keni vullnet për të arritur këtë synim dhe ditë e natë të keni qëndrueshmëri në të, derisa të mos keni ndonjë dëshirë më të madhe se sa kjo. Pikërisht selevatet e tilla janë larg rriteve dhe zakoneve, dhe ato padyshim që ju sjellin dritza të çuditshme. Një ndër shenjat e qëndrueshmërisë në këtë punë është që shpesh do të qani dhe do të përgjëroheni në lutje, dhe kaq shumë do t'ju ngulitet në mishen e shpirt ky përqendrim, sa që juve do të bëhen njësoj, duke treguar se si duhet të përpiqet për lutje me Mesihun e Islam. Një nxënësi të tij i shkruan: falni me përkushtim namazin e tahajjudit dhe falje të tjera. Tahajjudi ka bekime të mëdha, për ta cia nuk sjell asgjë i papunë dhe kërkuesi i rehatis nuk sjell në një dobi. Ndërsa Allahu i Madhrishëm tha, ai që përpiqet në rrugën tonë, ne patjetër do t'ia tregojmë rrugët tona. Selevatet më të mira janë ato që dolën nga goja e bekuar e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, e që janë: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Më thënë, o Zot, madhëroje Muhammedin dhe popullin e tij, ashtu siç e madhërove Ibrahimin dhe popullin e tij. Me të vërtet, ti je i lavdruar dhe i nderuar. O Zot, bekoje Muhammedin dhe popullin e tij, ashtu siç e bekove Ibrahimin dhe popullin e tij. Me të vërtet, ti je i lavdëruar dhe i nderuar. Thot Mesihun e Islam, fjalët që dalin prej gojës së një të deliri, patjetër do të kenë ndonjë bekim. Imagjinoni atëherë se sa të bekuara mund të jenë fjalët që kanë dalë prej gojës së atij që është krye deliri dhe krye profeti. Prandaj, selavatet më të bukura janë pikërisht këto që përmendëm. Dhe edhe ky modest, thot Mesihun e Islam për vete, thot edhe ky modest pikërisht këto ja dërgon. Pra Mesihun e Islam thot se edhe ai këto selavate ja dërgon profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vijon, thot, nuk ka nevojë të kufizoheni në ndonjë numër se sa herë duhet t'i dërgoni. E rëndësishmja është që t'i dërgoni me sinqeritet, dashuri dhe përullësi të plot. Aq shumë herë gjersa t'ju pushtoj një gjendje tete emocionale dhe vetmohuese dhe zemra t'ju ndjej një qëllirim e kënaqësi. Zoti i Madhrishëm bëft që të gjithë ne të kemi këtë shpirt. Zemrat në lëshofshin selevate të tilla që arrin gjërë në arsh, e që më pas na bekojnë edhe ne.
me bekimin e Allahut të Madhërisëm, ka shumë prej nesh që i dërgojnë selavatet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i dërgojnë me shumë emocione dhe edhe Zoti u dhuron bekimet e tyre. Zoti bëft që njerëzit që dërgojnë selavate në këtë mënyrë të shtohen sa më shumë në xhamat. Ata do t'i sjellin dobi edhe xhamatit, sepse xhamati do të përparojë fal tyre. Mua më pëlqen një mënyrë e Hazret Kalifit të dytë të Mesit premtuar për t'i dërguar selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse disa prej nesh e praktikojnë këtë mënyrë, por këtë më lejoni t'ju tregoj edhe juve, sepse përveç se ne do t'i dërgojmë selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, kjo metodë do të na shtojë dashurinë ndaj tij dhe po ashtu në një aspekt të ri do të na bëjë të kuptojmë se si duhet të lutemi për përparimin e xhamatit. Hazret Kalifi i dytë i Mesit premtuar alayhis salam thot: kur bëjmë lutje për të tjerët, ajo lutje na sjell bekime edhe neve. Kështu që kur dërgojmë selavate, ato në njërën anë e ngrenë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në status dhe në anën tjetër na ngrenë edhe ne. Pra bekimi që i jepet nëpërmjet tij na vjen edhe neve. Shembulli i kësaj është sikur një sit e cila kur i hidhni në një gjë e kullon dhe e lëshon edhe mbi sipërfaqen që gjendet poshtë. Në të njëjtën mënyrë, Zoti i Madhërisëm edhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam e caktoi si sit për këtë umet. Zoti së pari atij i jep bekimet e tij dhe e ngre në pozitë dhe nëpërmjet atij ato bekime na vijnë edhe neve. Kështu që kur ne dërgojmë selavate dhe Zoti i Madhërisëm në këmbim të tyre e ngrej pozitën e profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë patjetër edhe i dëfton dhe kjo dhurat të ka ardhur prej këtij besimtari, pra i dëfton profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjë që do të motivojë në zemrën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam që të lutet për ne, dhe kështu Allahu i Madhërisëm për shkak të lutjeve të tij do të na dhurojë bekimet e tij. Kalifi i dytë thot: do t'i tregoj mënyrën time që praktikoje kur shkoj te varri i Mesit premtuar alayhis salam, se si lutem për të. Se pari lutem për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj lutem për Mesin e premtuar alayhis salam dhe e bëj lutjen me këtë fjalë: o Allah, nuk kam asgjë të tillë që mund të paraqes këtyre njerëzve të mëdhenj. Çdo gjë që kam nuk u bën asnjë dobi, por ti ke gjithçka. Prandaj ty të lutem dhe përgjërohem që të më bësh nder duke u dhënë atyre në një dhuratë të atill në xhenet, të cilën ata nuk e kanë pasur më parë. Me pranimin e kësaj lutjeje, ata patjetër do ta pyesin Zotin: o Allah, prej kujt na ka ardhur kjo dhuratë? E kur Zoti do t'u tregojë se prej kujt është kjo, ata do të luten për të, dhe kështu edhe lutësi do të gëzojë pozitë te Zoti. Dhe kjo vërtetohet edhe nga Kurani dhe hadithet. Një besim i planuar në Islam, të cilin askush nuk mund ta errëzojë, është që lutjet u bëjnë dobi edhe të vdekurve. Po ashtu, Kurani famlart në ajetin fahayyu bi ahsana minha thot: kur dikush ju bën ndonjë dhuratë, thot edhe ju bëjini ndonjë dhuratë më të mirë se sa ajo. Na tërhoqi vëmendjen se kur dikush ju bën ndonjë dhuratë, edhe ju bëjini ndonjë më të mirë se sa ajo, ose të paktën të ketë të njëjtën vlerë se sa ajo. Sipas këtij ajeti të Kuranit famlar, kur ne do të bëjmë lutje për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam ose për Mesin e premtuar alayhis salam, e tu dërgojmë selam e selavate, Zoti i Madhërisëm në këmbim të lutjes son do t'u jap ndonjë dhuratë atyre. Ne nuk dim se çfarë bekimesh ka në xhenet,
por Zoti i madhrishëm natyrisht që di. Andaj kur ne lutemi duke thënë: O Allah, jepi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndonjë dhuratë të atill që ai nuk ka pasur më përpara, dhe kur kërkesa jon pranohet, profetit sallallahu alaihi wasallam patjetër që do t'i thuhet se këtë dhuratë e ke prej filanit, atëherë nuk është e mundur që ai të hesht e të mos bëjë ndonjë lutje për dërguesin. Madje shpirti i tij vetvetiu do të bjerë te pragu i Allahut të lartësuar dhe do të lutet duke o Zot, shpërbleje me të mirë. Në këtë mënyrë, sipas ajetit, edhe ju bëjini ndonjë dhuratë më të mirë se sa ajo, lutja e tij do të vinë në ndihmë të atij që ja ka dërguar selavatet, duke i ngritur nivele. Pra, ky është një mjet nga i cili mund të përfitojmë ne dhe i gjithë xhamati po ashtu, pa u përfshirë në veprime që kanë të bëjnë me shirkun. E thënë ndryshe, nga ky mjet mund të kemi dobi edhe personale, edhe kolektive. Pra, kjo është një metodë e cila, siç u kam thënë edhe më herët, që do të hap rrugët për përparimin e xhamatit. Sa më shumë të përparojë xhamati dhe sa më shumë të shtohet numri i atyre që dërgojnë sinqerisht selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, aq më shumë do të reduktohet numri i kundërshtarëve. Përveç kësaj, dua t'ju them edhe një gjë tjetër. Disa njerëz pyesin se pse ka dy selavate, domethënë pse ka Allahumma salli ala Muhammadin dhe pastaj edhe Allahumma barik ala Muhammadin. Pse janë veç këto? Sipas fjalorit salat, pra Allahumma salli do thot salat, që është përdorur në pjesën e parë, gjithashtu do të thot madhërim. E në bazë të kësaj, lutja Allahumma salli ala Muhammadin do të thot: O Allah, madhëroje Muhammedin në këtë botë, duke ja ngritur emrin, duke i mundsuar fitore e triumf mesazhit të tij dhe duke i dhënë qëndrueshmëri të përhershme shariatit të tij. Po ashtu, o Allah, madhëroje atë edhe në ahiret, duke pranuar ndërmjetësim prej tij për umetin dhe duke ja shumëfishuar shpërblimin. Këtë shpjegim e keni dëgjuar hollësisht edhe në citatet e Mesihut premtuar Islam, por nuk ju kisha treguar nga ana gjuhësore. Pastaj është ajo pjesa e dytë e selavateve që thot: Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Më thënë: O Allah, bekoje Muhammedin dhe popullin e tij. Dhe kuptimi i saj është: O Allah, nderin, madhërinë dhe lartësinë që ti i ke caktuar profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, realizoje dhe jepi përjetësi. Shkurt, në pjesën Allahumma salli ala Muhammadin kemi lutje për triumfin e shariatit të profetit sallallahu alaihi wasallam, për përjetësinë e tij dhe për të pasur ndërmjetësim prej profetit për umetin e tij, ndërsa në pjesën Allahumma barik ala Muhammadin kemi lutjen për shfaqjen e nderit, madhërisë dhe lartësisë së profetit sallallahu alaihi wasallam dhe për përjetësinë e tyre. Allahu na mundsoft t'i dërgojmë selavate siç duhet dhe nëpërmjet këtyre selavateve të fitojmë edhe afrimin me Zotin e lartësuar, të shtojmë dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të harxojmë aftësitë tona, të shfrytëzojmë aftësitë tona në përhapjen e shariatit të tij, të luajmë rolin ton sipas mësimeve të tij për të zhdukur trazirat e çrregullimet nga kjo botë. Allahu na e mundsoft këtë. Pas faljes gjumas do të udhëheq 2 gjenaze që janë në mungesë. E para është e Mukarram Maulvi Abdul Qadir Sahab Dehlvi Derveshit të Qadianit, i cili ndroi jetë më 10 janar të vitit 2015 në moshën 97 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indjeri ka qenë i biri i sahabit të Mesihut premtuar Islam, Dr. Abdurrahim Sahibit, edhe pas ai kishte mbaruar edhe fakultetin e xhamatit. Në Qadian shërbeu në detyrat e ndryshme si General Secretary, Naib Nazir Dawat Tabligh, Muavin Nazir Ala, Nazim Jaidat, Qazi Silsila, pra
kadiu i Jamatit, auditor Sadr Anjuman Ahmadiyya, sekretari i Beheshti Makbara, naib Sadr Ansarullah. Në një revist të Kadianit, pra të quajtur Mishkat, në artikullin Dastani Dervesh, Bazbani Dervesh, ai tregon një ngjarje se Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahibi, i cili ishte drejtori i fakultetit të Xhamatit, thot më donte shumë. Edhe një herë ai më kishte thënë që përgatitu ose më tha që bëj kërkesë që të shkosh në Egjipt për të specializuar në gjuhën arabe. Edhe kur e bëri ai kërkesën, i thanë që nuk ke as për të blerë pasaportën, as për të marrë pasaportën, nuk ke lek, dhe po mendon që do shkosh në Egjipt. Mirë po, në ëndër kishte thënë, kishte parë një ëndër ku kishte parë sahabin e Mesut Mutullah Selam, Molvi Sherli sahibin, i cili i thoshte Abdul Qadir Egjipt. Edhe këtë ëndër ja tregoi drejtorit të fakultetit. Më pas ndodhi lufta e dytë botërore, edhe nga Xhamati u kërkuan të rinj, dhe ndër ata edhe ai u regjistrua, dhe kështu pra u qua në vende të ndryshme, dhe këta të rinj gjenin edhe pushime, pra her pas here, për 10 ditë ose 15 ditë, edhe në vend të kthehe, ai një herë kishte shkuar në Rom, dhe aty pra shkoi në një kish ku në një sallë prite që do të vinte papa, ishte ditë e hënë, dhe ai erdhi dhe për shkak të luftës foli për paqen globale, dhe më pas teksa po largohe, Abdul Qadir Sahibi thotë që i zgjati të duart për t'i dhënë pra dorë, dhe papa pra i pranoi, pra i dha dorë, dhe pastaj Abdul Qadir Sahibi filloi t'i thoshte se unë jam musliman dhe kam pranuar islamin, dhe Mesiu premtuar ka ardhur, edhe ai është Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Qadiani, e unë e kam pranuar, edhe juve ju bëj ftesë që ta pranoni dhe të studioni rreth bindjeve të tij. Pra ishte ai i cili dha mesazh papës në atë mbledhje, dhe duke parë këtë, gjithë të pranishmit, pra amerikan, europian dhe gazetarët u habitën nga guximi i tij. Dhe më pas pasi papa shkoi, u grumbulluan rreth tij, edhe atyre u dha mesazhin e Ahmediatit. Kjo ngjarje përmendet në historinë e Ahmediatit në vëllimin e 10, pra gjatë kohës së kalifit të dytë. Më pas ai përmend edhe 2-3 ngjarje të pranimit të lutjeve, edhe pastaj në vitin 1969 ai pati edhe mundësinë të bënte haxh. Ai la pas 3 djem dhe 4 vajza, edhe pse ishte keq nga ana financiare, të gjithë fëmijët i arsimoi. Djali i madh jeton në Gjermani, Ismail Nuri Sahibi, dhe shërben në poste të ndryshme të Xhamatit. Dhe të gjithë fëmijët në fakt janë jashtë shtetit, jashtë Indisë, edhe fëmijët vazhdimisht e ftonin babin, mirë po ai thoshte se kur nuk mund ta lëshojë Kadianin. Gjenazja e dytë është e Mubaraka Begum Sahibit, e cila ishte bashortja e Bashir Ahmed Sahib Hafzabadi. Bashir Ahmed Sahibi ishte dervesh, pra që kishte dedikuar jetën për ta mbrojtur Kadianin pas ndarjes së Indisë të Pakistanit, dhe me të ndjerën u martua në vitin 1951. Indira ishte nga India, dhe ishte shumë sakrifikuese. Gjithë biçutërin, pra floririn që kishte në një kohë i dha Xhamatit, ishte shumë e duruar, mirënjohëse,
donte shumë kalifatin I biri I saj është Munir Ahmed Sahib Hafzabadi që është vakilul ala Tehrik-e Jadid Qadian dhe presidenti I management shtypshkronjes së xhamatit të Qadianit. Ai ka edhe 2 djemë të tjerë, edhe ajo la pas edhe 2 djemë të tjerë edhe 3 vajza, të cilat janë në Pakistan. Zoti u dhënt besim e qëndrueshmëri I fëmijëve të saj dhe edhe ata të përparojnë në besim e në bindje. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر